Studentë Universitetit Luç Gurekuq i Shkodër ditën e njëjtë u kanë kushtuar seancave të dhurimit të gjakut për talasemikët. Kjo është organizuar nga Këshilli Studentor, Departamenti i Infermierisë dhe Dega e Kryqit të Kuq dhe Qendra Kombëtare e Transfuzionit të Gjakut. 6 fakultetet e Universitetit të Shkodrës janë bashkëngjit kësaj thirrje për dhuru gjak për personat në nevoj. Është një vepër humanizmi, një vepër e vogël, por me vlera të larta. Këtë periudhë ka një vlerë edhe më të shtuar për një arsye, sepse temperaturat janë shumë larta, dhe në përgjithësi momentin që fillojnë periudha pushimeve, numri dhuruesve bie. Pra kjo është një seancë e hapur, për gjithë dhe besoj ndërgjegjësimi nuk duhet të mjaftohet vetëm në nivelin e studentëve. Ndjem shumë mirë për faktin se kur mendon se ndihmon të tjerët, bën mundi edhe më mirë. Për sa kohë të jetë mundur me dhuru gjak edhe është e nevojshme, normal që do dhuroj. Gjina i thot, stina verës me pushimet e saj nuk duhet të heqin as pak vëmendjen për nevoja që kanë për gjak pacientë ndryshëm. Ndaj, mesazhi drejtuar të gjithë qytetarëve është që të kontribuojnë me dhurim gjakut, sepse kështu shpëtoj njët. Ftoj qytetarët Shkodrës që gëzojnë një shëndet të mirë të ofrojnë dhurojnë gjak. Një falenderim për gjithë ata që në vite dhurojnë, sepse sot ka dhe dhurus të regull që ofrojnë për dhurojnë gjak. Si pas përfaqësuesve të qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut, qytetarët Shkodran gjithnjë kanë dhënë dhe vazhdojnë të japin një shembull për të admiruar sa i përket dhurimit të gjakut. Këtë shembulli ka vite që janë bashkuar studentët e Universitetit Luç Gurekuqi, kur herë pas here hapin fushata për dhurim gjaku, siç kanë bërë edhe ditët e fundit.